Përshëndetje, përshëndetje mirëserë, do të gjithemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Do ta nisim programin e sotëm me një intervistë, jam e sigurt që do ta shijojmë të gjithë, sepse në fakt është nga ato herët e ralla që ajo që do të vi pas pak e ftuara flet për veten e saj. Në përgjithësi jemi mësuar ta shohim gjithmonë në skenën politike, një grua tashmë që ka ngjitur shkallët e karrierës me një punë shumë intensive, ka qenë para syve ta në fakt gjithçka. Ajo ka realizuar që nga momenti që u angazhua në politikë, ndërkohë që më herët ka qenë mësuese në profesion, një mësuese shumë e dedikuar për 16 vitesh. Sot aktualisht ajo mban një nga pozicionet më të larta në vend, është kryetare e kuvendit të Shqipërisë. Ne do ta kemi për herë të parë në studio, pikërisht për të folur për jetën e saj private. E thash edhe më herët, rallë herë flet për veten e saj, kështu që me siguri do ta dëgjojmë me shumë vëmendje dhe do të rrëfejmë gjëra interesante. Njëkohësisht, përveç se kryetare e kuvendit të Shqipërisë, ajo është edhe deputete e qarkut Lezhë tashmë prej vitesh, kështu që do të kemi shumë për të rrëfyer dhe për ta njohur në studion ton zonjën Lindita Nikolla. E presim. Zonja Lindita, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Faleminderit që jeni këtu. Kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua. Është veçantë për mua të jem në studion tuaj të shumë shikuar nga. Të falenderoj shumë, faleminderit. Shikuesi shqiptar. Faleminderit. Edhe mua më vjen mirë që ju kam sot në studio me Fiongon Roz, Tetori Roz, Nikolaj. Tetori Roz duhet t'japim mesazh. Një mesazh të bukur edhe me prezencën tuaj sot në studio. Komplimenta dhe për Lukut se gjithmonë faleminderit. Shtuarit kur vini komplimentojmë, kur vërtet apo për shtypje jemi mësuar ju shohim gjithmonë se një grua në kuvendin e Shqipërisë duhet të jetë gjithkohë ka një veshje pak më klasike, le të themi sot një elegancë rallë dhe m'pëlqen shumë. Kënaqësi, faleminderit shumë. Ju ftoj të uleni zonja Lindita. Zonja Lindita në fakt pak jep intervista për jetën e saj private, pak herë ju kemi parë të dilni dhe të rrëfeni në përgjithësi është puna ajo që ja merr gjithkohon televizive. Ka qenë një zgjedhje juaj kjo, një preferencë për të është konsumuar, si thua, gjithë ato minutazh për punën? Është e vërtet, edhe preference imja ka qenë, por edhe besoj interesi publikut është më shumë të na shikoj se sa dhe si po i përgjigjemi pritshmërive të tyre. Sa më shumë gratë janë në lupën e publikut për të parë se si performojnë dhe se si realizojnë detyrat e tyre. Kështu që unë përbëj pothuajse mbi 16 vite në politikë, filluar që nga Këshilli Bashkiak i Njësisë Bashkiake numër 1. Kështu që kanë qenë vitet të ngjeshura me aktivitete dhe me punë të angazhimit politik. Pra, po të krahasoj me vitet tuaja në mësuesi, në arsim, 16 vite aty. Po, është e vërtet. Duke ja dhënë ato vitet si ministre arsimit politikës edhe jo po, arsimit tuaj, do me thonë keni barazuar, le themi, në këtë moment që flasim. Është e vërtet, po mua më mungon shumë ajo periudhë, ka qënë nga periudhët më të bukura tjetës time, tjesh pranë në rinisë, kryesisht kam punuar në gjimnaze, me gjimnazistë, ke çdo ditë atë energjinë e tyre, por edhe vizionin e tyre për ta parë botën ndryshe, për ta parë zhvillimin ndryshe, për ta parë ndryshimin pjesë të jetës dhe të ditës tyre. Ndaj e kujtoj me mall edhe pse vërtet mosimdhënia e matematikës jo gjithmonë ka qenë ato, le të themi, lëndët që kanë më shumë kënaqësi nxënësit, por unë jam përpjekur në punën time si mësuese ta ndaj linditën nga matematika, duke krijuar sa më shumë shanse dhe mundësi nxënësve të mi që të kuptojnë se të studiosh matematikë nuk është thjesht dhe vetëm të zgjidhësh ca limite dhe integrale, por të jep mënyrën se si vlerëson të dhënat, mënyrën se si arsyeton, mënyrën se si shkon drejt zgjidhjes duke gjetur rrugën e duhur. Absolutisht. Unë dua të jap në këtë moment, kemi përgatitur një profil për zonjën Lindita Nikolla, një përmbledhje, po shumë të tjera do t'i zbulojmë pas pak në intervistë. Le të shohim profilin e përgatitur për kryetaren tonë të kuvendit. Të jem sot këtu para jush, para popullit shqiptar, e zgjedhur për të qenë e para mes të barabartëve në kuvendin e Shqipërisë, shtëpinë e të gjithë shqiptarëve, është një nderë që nuk thuhet dot me fjalë. Sot bëhem edhe një përgjegjësi shumë e lartë, më e lartë se çdo kisha menduar në jetë. Kjo përgjegjësi dhe ky përkushtim janë sot aleatët e mi në detyrën e kryetares kuvendit.
prej tashmë një viti ku vendi i parlamentit shqiptar drejtohet nga kryetarja Lindita Nikolla. E lindur në Tiranë më 22 tetor 1965, Lindita Nikolla shënon një përvojë të gjatë për rreth 2 dekadash në institucionet dhe aktivitetin politik të vendit, si në veprimtarin parlamentare, sistemin arsimor, qeverisjen vendore e të tjerë. E diplomuar në degën matematik në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, fillimet e karierës së saj profesionale ajo e ka patur si mësuese matematikës dhe më pas drejtuese në disa nga shkollat e mesme në kryeqytet. Karierën politike, Lindita Nikolla e ka nisur në vitin 2003, ku për 3 vite ka qenë këshilltare e këshillit të njësisë bashkiake numër 1 në Tiranë dhe më pas do të zgjidhej si kryetare kësaj njësie bashkiake për 2 mandate, duke dhënë kontributin e saj në kujdesin dhe komunitetit. Angazhimi i saj politik ka vijuar si deputete në Kuvendin e Shqipërisë në 3 mandate, në zgjedhjet parlamentare të vitit 2013 dhe 2017 në qarkun e Tiranës dhe në vitin 2021 ku u zgjodh deputete për qarkun e Lezhës. Lindita Nikolla ka shërbyer si ministre e Arsimit dhe Sportit në vitet 2013-2017 dhe gjatë viteve 2017-2019 si ministre e Arsimit, Rinisë dhe Sportit. Nikolla është gjithashtu autore dhe bashkautore disa botimeve që lidhen me arsimin dhe qeverisjen vendore. Prej vitesh është e martuar me profesor doktor të asociuar Ligor Nikolla dhe janë prindër të lumtur të një vajze, Livias, e cila ka përfunduar studimet universitare në degën Finance Bank. Një përmbledhje kjo, por që nisi e gjitha me atë fjalimin që në duke është i vështirë, sa ka qenë për juve në fakt fjalimi i parë në Kuvendin e Shqipërisë sa i moment. Do t'ju falenderoja për qëndisjen që i kishit bërë këtij reportazhi, e kishit ndërthurur me shumë dashuri edhe për këtë ju përzoj dhe ju falenderoj. Ishin të përmbledhura, po unë e di që ne do rrëfejmë më tepër se sa. Po, e nisët me një moment vështirë që më tepër se sa emocioni dhe fjalët që unë përcolla në atë moment solemn, ndoshta janë ato trokitjet e tavolinës që besoj gjithnjë më pak duhet të jenë pjesë e politikës shqiptare. Është trisht shikosh kolegët e tu që nuk kanë minimalisht aftësim për dëgjuar teksa flitet në foltoren më me rëndësi të vendit që është foltorja e kuvendit. E pa tjetër është e trisht edhe kur she edhe pa da mundësin të rishoj që janë edhe zonja, deputete nderuara që bashkohen për të thënë një mos dakordësi që ka shumë mënyra për ta thënë dhe nuk ka nevojë, nuk është në besojë nevojshme dhe as publiku nuk ka pse të shojë shfaqje të tilla në parlamentin shqiptar. Por për mua shërbeu si një piknisje për të më thënë që ndalu, duhet të sillesh ndryshe, të ofrosh një pamje krejt tjetër në punët e kuvendit, të çmosh çdo deputet kuvendit të Shqipërisë, të jesh një avokate, pse jo e opozitës, për të mundësuar që zëri i saj në parlament të dëgjohet, të bësh të mundur që rregullat që i kemi rënë dakord së bashku të jenë udhërrëfyesi im dhe jo përkatësia politike. Ndaj, për pos një momenti solemn, ishte edhe një moment reflektimi për që gjërat dhe, le të themi, debati politik zhvillohet në konturet e një qytetarie dhe një etike që besoj vlen për Shqipërinë që kërkon të jetë pjesë e Europës. Duke qenë grua, sepse duke qenë grua dhe duke pritur le të themi presionin në përgjithësi që vjen nga foltorja e kuvendit apo nga gjithë deputetët aty, të ndihmon sa do pak pa nga këtë ndryshim se gjithmonë gratë ndoshta janë ndier pak më të diskriminuar në politikë. Por nga ky kundërshtim partash, më është një grua ndoshta pak më mbrojtur ndaj presionit, më janë pak më të kujdesshëm. Antarët e kuvendit kur kryetaria është grua në sjellje? Nuk di ta them këtë, sepse kam pasur përjetime kur këto bariera kanë munguar dhe kur drejt meje është hedhur lumi i gjysmë të vërtetave apo pa vërtetave shoqëruar me etiketime. Por për te i kësaj, unë do doja të ndaja me ju një besim timin që nuk duhet ne gratë që jemi pjesë e politikës të themi nga mëngjesi në darkë se sa e vështirë është të bësh politikë. Jo se nuk është e vështirë, por më duket se duke i mëshuar forë sa pjesë e vështirësive të qenurit grua pjesë e politikës, duke si kur ne gratë që jemi në politikë, kemi ca tipare ekstra që si kanë të tjera që si janë në politikë, gjë që s'është e vërtet. Dhe nga ana tjetër, është edhe një mënyrë tjetër për të t'ju thënë të tjera grave dhe vajzave që mos guxoni ty në politikë se është shumë e vështirë. Ndaj nuk është e vështirë t'jesh në politikë, është bukur kur
dhe për më tepër kur je një grua e vendosur për të mos u larguar nga vlerat që na karakterizojnë, qetësia, dashuria për të parë njerëzit njësoj, pa bërë dallime, përkushtimi për të shërbyer dhe sigurisht skrupuloziteti për t'ju qepur fort vërtetës dhe vetëm vërtetës. Ju vetë, se zgjodhët të hynit në politikë? Ka qënë shumë e rastësishme në faktë, Rudina. Unë banoja në njësim bashkiake nëmër një dhe pata në vitin 2003 një ftesë për qënë kryetare e asaj mini bashkie. Ju e dini së që... Ju në atë kohë... Isha ndrejtore në gjimnazin Sinan Tafaj. Dhe aso kohë zgjidheshin edhe kryetarët e mini bashkive, zgjidheshin me votë. Mu duk si kur nuk isha gati dhe realisht nuk isha gati për të kaluar nga arsimi në politikë, në fushën e kontributit komunitar, si një menager e një komuniteti. Dhe Partia Socialiste, edhe pse nuk isha antare Parti Socialiste, vendosi që t'isha në listën e këshillit mini bashkiak. Shërbeva për 4 vite si këshilltare dhe kjo periudhë më ndihmoi më shumë për të njohur problemet e komunitetit, për të njohur dhe për të aftësuar me shprehi dhe qëndrimet nevojshme për të qenë një menaxhere e mirë e komunitetit. Dhe më pas në 2007 mendoja që isha gati pse jo për të përfshirë në fushat. Në aso kohë ishim në opozitë, por ja që ja dola që të fitoja dhe me një rezultat thellë në fakt në zgjedhjet e vitit 2007 vendore. Dhe 6 vite që kam shërbyer në komunitetin e njësisë bashkiake nr. 1 kanë qenë për mua një shkollë, për të parë realitete që ndryshe ashtu mbyllur në thjesht dhe vetëm në familjen time nuk isha mundësi të shikoja në mënyrë të aq të drejtë për drejt, halle problematike, shqetësime, mungesa të komunitetit dhe se si së bashku me skuadrën e njësisë bashkiake nr. 1 mund bëhesha një kraj fort spari për dëgjuar hallet dhe shqetësimet, por dhe një kraj fort për të mbështetur, për gjetur zgjidhje shumë nga hallet dhe shqetësimet. Ka qenë një shkollë e vërtet për mua se si merret vendimarrja, si shkohet drejt vendimarrjes duke dëgjuar sa më shumë, si zgjidhen midis shumë prioriteteve nga duhet t'ja fillosh punën, dhe besoj më kanë ndihmuar shumë edhe për ecurinë e më pasme në politikë. Po besoj edhe kjo ngjitja e shkallëve një nga një është një eksperiencë e cila kthehet në një vlerë të çmuar që jo të gjithë politikanët e kanë njësoj, sepse kanë nga ata që gjën e papritur, le të themi në majt, o qoftë partisë, qoftë edhe të qeverisjes, në një moment saktuar, pa të vënë në diskutim meritat e tyre dhe aftësitë e tyre. Falenderoj për. Po gjithsesi besoj që kjo përvojë është shumë e çmuar. Për këtë evidentim, po është vërtet që i kam gjetur shkallët në politikë një nga një, nga këshilltare, kryetare, antare Partisë Socialiste, antare Asamblesë Partisë Socialiste, antare Kryesisë Partisë Socialiste, në 2013-ën deputete e Partisë Socialiste, më pas ministre dhe së fundmi kryetare Kuvendit Shqiptar. Cili ka qenë momenti më i vështirë juaj në këto 16 vite të politikës atëherë? Tashi ka shumë momente kur vështira kur duhet përballesh me probleme që zgjidhja e së cilëve e tejkalon dhe mundësitë tuaja. Por nëse do të evidentoja më të vështirin ishte momenti kur ne morëm vendimin për të mbyllur 22 universitete private. Ai ka qenë një nga vendimet më të vështira në fakt, miat në gjitha detyrat deri më tash, kur isha ministre e arsimit dhe sportit, për faktin që këto universitete kishin fituar, le të themi, faktin që në to studionin shumë studentë edhe ishin 22 të tilla në të gjithë vendin, ishte një vendimarrje e vështirë, ishin kthyer në biznese, kishte shumë njerëz që patjetër ishin pas tyre bizneseve, shumë interesa që prisheshin dhe duhej një vendimarrje fort, e bazuar padyshim në ligj dhe ai ka qenë vërtet nga vendimarrjet e mia më të vështira dhe ajo që në fakt e ka veshur edhe komunikimin, fakti që në natyrën time, unë nuk jam një përpiqem të jem me qetë, tonet qeta, sepse besoj fort që këto janë vlera që ndimojnë dhe qetësia dhe tonet e buta nuk e kompromentojnë vendimarjen, as nuk e kompromentojnë vendosmërin për të shkuar drejta zgjidhjes asaj që ke vendosur. Shpesherë shiheshin si një vendimarje që nuk ishte pjesë edhe ministri arsimit, por
të tjerë, por gjithsesi këto janë mbresa që më vjen mirë që së bashku me kolegët e mi kemi kapërcyer dhe kemi mundur të shërojmë një nga plagët më të rënda të sistemit ton arsimor. Lidhet gjithmonë për atë solidaritetin femëror. A ka vërtet solidaritet mes grave në politikë? Po tash edhe politika është pjesë e shoqërisë dhe atë që shohim në shoqëri është ndodhe edhe në politikë, por unë do të thoja po. Duhet ketë, ka dhe duhet ketë solidaritet. Ne duhet jemi bashkë për shumë çështje që na bashkojnë dhe sigurisht ato që na ndajnë janë shumë pak në raport me ato që na bashkojnë. Duhet jemi bashkë për qenë zërjat i munguar atyre grave dhe vajzave që e kanë të pamundur që të dëgjohen. Duhet jemi bashkë për zgjidhur shumë çka nga problemet e politikës shqiptare, ku besoj mbetet thelbësori dhe njëherë veshja qytetare e komunikimit. Dhe në këtë sens ne duhet jemi bashkë. Në kuvendin e Shqipërisë funksionon edhe aleanca e grave deputete dhe besoj që së bashku me kolegët e opozitës ne do të adresojmë shumë nga problemet që lidhet me jetën dhe me shqetësimet e grave dhe vajzave. Flasim pak për Lindita Nikollën, për fëmijërinë e saj, sepse është një moment, unë besoj që fëmijëria pa diskutim, është një fazë e jetës tetë e rëndësishme, e cila në farë mënyre ndikon shumë në atë që ne bëhemi kur rritemi. Ju keni lindur dhe jeni rritur në Tiranë, por ama familja juaj është me origjinë nga Mirdita. Edhe puna juaj ju ka dëtruar në Mirditë më pas, apo jo politika në vetvete. Sa lidhur jeni me Mirditën? Po jam shumë e lidhur, unë i kam pasur të dy prindrit mirditorë, baba im edhe pse ka ardhur në moshë të vogël në Tiranë, ai nuk hoqi dorë nga i koloriti i gjuhës mirditore, le të themi, nga zakonet dhe traditat, përpos që gjyshet e mia i kam pasur dhe të nënës dhe të babait në Mirditë, por veçanërisht me gjyshen nga babai që jetoi më gjatë se sa gjyshja nga nëna, kemi qenë shumë të lidhur dhe mezi kujtoj kur ishim fëmijë, mezi prisnim që të vinte vera pushimet e verës për të shkuar në fshat në Sheshaj tek gjyshja dhe për të kaluar pushimet tona atje. Unë jam motra e dy vëllezërve. Ja, ju shohim në këtë foto, ju vjen me dy vëllezërit më të rritur. Dy vëllezërve, Arianit dhe Aleksandrit, janë më të mëdhej se unë, por edhe vajza e shumë pritur e dy prindërve, sa që gjyshja gjithmonë tregonte që e shikonin me habi babain tim se si një burr mirëdite gëzohet kaq shumë për lindjen e një cuce në familje. Shumë e bukur, shumë e bukur. Kjo është foto, është kanë dy prindrit. Prindrit tuaj. Prindrit e mi, babai ka qenë ushtarak, por janë kanë qenë të rinj aty. Unë kam qenë shumë e lidhur me të dy prindrit, por veçanërisht me Timat e kam pas model në jetën time. E ka qenë një burr që ka spikatur për mençurinë, qetësinë, por edhe mënyrën se si qasej problemeve, duke dhënë shumë nga vetja dhe duke dhënë çdo zgjidhje të një problemi sado e vështirë sikur ishte një gjë e lehtë. Ka qenë aviator në profesion, madje edhe ju diku jeni shprehur që keni pasur ëndër e vogël të bëheshit aviatore. Po, dhe nga që kam qenë me këtë ëndër. Nga që kam qenë shumë e lidhur me babain, edhe unë thoja do bëhem si do bëhem pilote, si babai kishte në profesionin e tij. Por sigurisht ishte një ëndër fëmije, gjë që mbeti pas, edhe një ëndër tjetër kam pasur të jem mjeke, në fakt nuk kam dashur të studioj matematik, po ju e dini në atë kohë nuk ishte zgjedhja jon, po të tjerë vendosnin për ne, ka qenë ëndër tjetër për të bërë mjeke, por u bëra mësuese matematike, sigurisht pa dëshirë në fillim, por momentet që fillova të punoja dhe hyra gjithnjë më shumë në jetën e shkollës, më bë pasaj një profesion që nëse do të më pyesin prapë, nuk do të hezitoja ta zgjidhja. Ju shohim në foto edhe juve kur keni qenë e re në bankat e shkollës. Këtu nuk e di në fakt. Ja, këtu jeni në mësuese apo jo? Jam mësuese, po. Mësuese në gjimnazin Arben Broci të Tiranës, mësuese matematike. Po, do më thënë, kemi foto të ndryshme të kohës uaj të rinis dhe më pas juve duke i dhënë mësim rinis. Nëse do t'i krahasonit brezat, dëshira dhe ëndrat e tyre, në lupën tuaj, si ka ndryshuar? Po sigurisht, ka ndryshim madhë, me ndonin kohën edhe koha ime me kohën tuaj ka ndryshuar, sepse ndryshojnë interesa, ndryshojnë bota që të rethonë, ndryshojnë shoqëria. Kohën tonë, ne kemi dëshirë të themi shumë këtë, po nuk e di sa realisht është 100% e vërtet, që kemi qenë më të lidhur, kishim më shumë aktivitete jashkollore,
ishim më të drejt për drejt, më të sinqert ndoshta me njëri tjetrin, por e tillë ishte koha, ishim të varfër në aspirata, sepse bota që na servire, shoqëria që na servire, ishte, le të themi, jo ajo e vërteta. Ofronte pak mundësi. Dhe ofronte shumë pak mundësi, çdo gjë ishte garantuar, ti do mbaroje shkollën, diku do të çonin të jepje mësim, apo punoje si mjek, inxhinier, kështu me radhë. Pra ishin të tjerët që merrnin vendimet për ty dhe jo ti. Sot koha ka ndryshuar, brezi jeton një kohë krejtësisht tjetër dhe lavdi Zotit që jetojnë në një kohë të tillë, ku mundësit janë të shumta, kur patjetër aftësit për të shkuar drejt ëndrave të tyre janë të shumta, por edhe mundësit patjetër janë shumë ndryshe se sa në kohën tonë. Ja një brez i cilir, një brez modern, nuk dalojnë edhe nga bashkëmoshatarët e tyre në vëndet tjera botës, përsa i përket, le të themi, aftësive informacionit që kanë, ëndrave që kanë, po sigurisht mbetet shumë për të bërë nga ne, së pari nga ne që jemi në politikë, për të bërë të mundur që ëndrat e tyre të jenë realitet, që 33 e Shqipërisë mos largohen, mos tashohen të ardhmen e tyre në një vënd tjetër, por gjithnjë e më shumë të kthehen vëndit tyre, të jetojnë në Shqipëri dhe të bëjnë të mundur ato standarte europiane që jë ndërojnë në vëndit tyre. Në momentin që ju keni mbaruar studimet, jeni emëruar, dhe më thënë ka qënë pas viteve 90 apo për para? Kam mbaruar në 89, po. Në 89, dhe jeni emëruar, dikuna? Jam emëruar, jo. Unë përshkakun se isha e celebruar. Aha, po. Ka qenë gjithmonë një spirant shpëtimi, gjithmonë kur... Po, u emërova në Tiranë dhe kam filluar punën po në Tiranë, në gjimnazi. Bashkëshorti atërë, sëse ka qenë me... Ka qenë me studime dhe i matematikës, por matematikën 5 vjeçare kam mbaruar, ka qenë ishte me studime pas universitare, bëm të doktoratën në Francë, dhe kështu jemi njohur, dhe kështu na ka shkuar jeta bashkarisht, të dy të një profesioni, ai dhe profesori në shumë rast. I bie që jeni njohur në studime? Jo, patëm një njoje, le të themi, disi ndryshe. Jo, në studime, se në kohën që unë kam filluar universitetin, Ligori që e tim shohë, që ishte me studime pas universitare. Ishte mbesa e ti që na njohë. Ajo bëshkas, le të themi, që të prezantoshtit edhe të niste një histori dashurie. Një histori e cila është jetuar fillimisht në distancë, apo jo? Tre vite të fejesës i kemi jetuar në distancë dhe... Dhe me thënë, nga viti 2 fakultet, kër jam fejuar deri në mbarim të fakultetit, kemi qënë larë, në distancë, takoheshim në vitëri ose në verë, në ato një javë apo dy javë pushime, dhe më pas, në basi kam baruar në 89, në korik të 89-ës, jemi martuar. U bë dasma, një dasëm tradicionale dhe për nga fustani, unë duhet të sillim edhe foton që i kemi, një foto shumë interesante, Zoja Nikolla, në fustanë e sajtë në sërisë, një fustanë tipike atyre kove. Ja, sjellim tani me njëherë. Por edhe ju, në ato vite duke një ndryshe, me flokë të erët, me flokë të zima, dje fare. Po, në ato kohë ishte moda për t'i bërë flokët të zima, dje me një nuancë blu, dhe edhe unë më duke i se isha më moderne në të njërë flokësh. Bukur po, vjondet ju shkojnë më shumë. Po, si ndryshoni se kje në njërën tuaj, në njërën tuaj. Ja të kje një këtu nuse, shumë një më dhe kë Të dy nuk jetojnë më. Nuk jetojnë më, sirë nga përë. Janë darë dhe babaj pak më parë, nëna para 2 vitesh. Por i kam pranë në gjdo moment vështirë, e kam në vesh, në mëndje dhe në zëmër, këshillën e tyre. Këtu jam e babajnë. Sëri shumë e lidhur. Cila është këshilla që ju ka dhe në babaj, që keni pasur gjatë gjithë jetës tua, dhe për faktin që keni që shumë e lidhur me të? Çfarë kujtoni gjithmonë nga ai? Gjithmonë e kam të kultivuar nga ai dëshirën për dëgjuar, më shumë për dëgjuar se sa për të rendur për të folur dhe të dhënë mendimin. Thoshte duhet gjithmonë dëgjosh, edhe këtë përulsin pozitive, do të thoja, për të shërbyer, duke e trajtuar veten dhe të tjerët si të barabartë, si pjesë një skuadre. Ai edhe i matë ka qenë pozita drejtuese në ushtri dhe shokët dhe kolegët e ti të tillë e njohin. Si njeri që dëgjonte dhe i merte vendimet bashkë me ta. Dasma, si ka qënë dasma, si kujtoni dasma? Dasma... Do më thëmë, kujtoni fiksë modës. Modën e saj kohës. Se kështu ishte pustane, të lullet. Jemi martuar në 89-ën,
Ligori u kthye një javë para se të bëj dasma. Dasma ime për shkak se mungonin lokalet, ne kemi bërë të dy tek Arbana, ishte një lokal quaj nga më të mirët kohës. Dasma ime është bërë ditën e premte dhe për shkak se të dielën ishte e zënë, dasma e dhëndrit, pra e Ligorit, te Ligori është bërë ditën e hënë. Të hënë. Kështu që i bie me rallë për kohën, një dasëm të hënë. Po, atëherë për shkak të mungesës, ne kemi bërë një dasëm të hënëm, por ishe një dasëm me shumë gëzim, pa tjetër, si çdo dasëm, me muzik të mirë, do të thoja, me shumë miq të afërm edhe shoqëri tëftuar. Një dasëm tradicionale që është bërë me të gjitha ato rritet e veta? Po, tradicionale, për pa tjetër, erdi dhëndri, mori nusën, u hodho rizi edhe karamelet. A i moment është i bukur kur e shikon shu nga ljarë, po besoj duhet jetë shumë i vështirë për nusën edhe për prindrit në momentin e ndarjes. Shumë, unë e pata të vështirë ndarjen, sigurisht pa këto lotët e fortat ndarjes, që një moment emocional i normal, por sidomos kur takova babain dhe teksa shija vëllain tim të madh Aleksandër që ishte shumë i trishtuar edhe pse motra po martohej me dashuri dhe shkonte në një familje të mirë le të themi, ai kishte atë trishtimin e ndarjes dhe se haroi dhe sot e kësaj dite i kujtoi sytë vëllait tim në gjatë ditëve të dasmës. Shumë emocionuese edhe prej kësaj gjë. Një motër e përkëdhelur, vajza e vetë me familjes, me dy vlezër më të ndenjë, kështu që... Po, madje unë e kam thënë dhe diku tjetër edhe sot e kësaj dite, vlezërit e mi, njëri është bërë gjysh i madhi, tjetëri i ka, të dy i kanë fëmijë të rritur, dhe sot e kësaj dite, kur betohem për diçka, thonë për kokë linditës. Për kokën e motrës. Dhe kam betur si... Shumë e bukur. Më pas dasmës, sigurisht, familia filloi të merrte formën e saj më të plotë, erdhi momenti që ju jeni bërë nën, apo jo? Po. Nën me vajzën tuaj. Kemi dhe një foto nga i moment, një moment shumë i bukur, ja të kështë. Po, është ardhja e Livjas në shtëpi, ditën që kam dalë nga materniteti, kemi ardhur në shtëpi dhe është me dy gjyshet, me gjyshen nga nëna dhe gjyshen nga babaj. Shumë e bukur. Si ka qënë momenti, kur e keni ndjerë vete nën për herë të parë? E keni ndjerë që kur gjatë shtazanis tu e keni përjetuar emocionin apo kur e patët në kra për herë të parë? Cili ka qënë momenti më i fort? Emocioni ka qënë edhe gjatë shtazanis, por ndryshon intensiteti. Sigurisht gjatë shtazanis je për para të papriturës, si do shkoj, a do shkoj gjithë shka mirë, përpiqesh të bësh kujdes më shumë për krijesën tënde që ke në barkë se sa për vete. Ndërkohë që ai momenti i kontaktit parë me fëmijën tënd, me dritën e syve të tu, pa tjetër që është i rallë dhe i fort për çdo nën. Një moment shumë emocionues. Si do ta përshkruanit ju veten tënde si nën? Si keni qënë me vajzën tuaj? Një nën autoritare, një nën liberale? Si keni gjetur atë ekuilibrin? Ndoshta, për qënë nëna më e mirë që mund t'ishit, nëna ideale, më besoj që është e vështirë për qënë për këdo perfekta, dhe besoj që shdo nën bënë maksimumi dhe më të mirë në vetë për fëmijën. Po, është e vërtet, jashtë perfekcionit, besoj që unë kam qënë një nën që sa herë vajza ime ka pasur, le themi, gëzimin, momentet e rritjes, çështje që lidhen me shkollën, me problemet shëndetësore me radhë, pa tjetër që kujdesi nënës, si çdo nënë, pa bërë diferencë. Jam përpjekur shumë që t'jem një nënë që ajo të kishte, le themi, asnjë lloj pengese për të shprehur, për të konfiduar. Jo gjithmonë ja kam arritur në fakt, sepse Livja ka një natyrë shumë speciale. Por besoj që jemi miket mira, dëgjohemi shumë, kuptohemi edhe pa folur, boll një shikim dhe... Dhe duke që të ngjan shumë, kam përshtypjen, në? Ngjan, në fakt ngjan më shumë me gjyshen nënën e bashortit tim, por ngjan edhe me mua dhe më duke si kur çdo ditë që kalon, si kur po afron më shumë, ngjan me mua. Por është një vajzë me këmë në tokë dhe... Teksa gjithmonë shikoj sytë e Livjes, kuptoj se jam mirë në punën time, apo ka ndonjë problem. Më shumë kritike, dhe si çdo i ri dhe e re në këtë vënd,
Por pa tjetër që mbështetëse në gjithë rrugëtimin tim. Si mama e një vajze, po ndërkohë edhe si një politikane shumë e spikatur edhe me një karierë shumë të rëndësishme, çfarë do doje që Livia të kishte marrë nga ty, diçka që ndoshta e ka marrë, po domethënë diçka për cilën kishte dashur që më herët që Livia ta kishte të trashëguar nga ty, gjë më e rëndësishme. Teksa vija këtu, në fakt e kam një porosi të veçantë nga Livia që mos fol shumë për mua. Na pa Livia. Herën tjetër do ta kemi pas. E ka shumë problem, është natyrë shumë diskrete dhe me tillë do të qëndroj, por të thash, është pasqyrë ku unë shihem. Edhe pse jam nëna e saj, ndoshta duket e tepërt, por është pasqyrë ku unë shihem. Tashmë ajo është e rritur edhe mund t'i kërkoj dhe këshilla dhe shpeshherë i kërkoj dhe këshilla dhe ndonjëherë nuk më pëlqejnë dhe them po lëre pse mora këtë rrugë që të pyes, por në fund të ditës rezulton që ndjek këshillat e saj. Ndaj le të themi komunikimi edhe nevoja për t'i dëgjuar dhe për t'i mirë kuptuar vajzat dhe kur them jo vetëm vajzat, por çdo vajzë dhe çdo djalë nga nëna do të them është edukimi më i mirë që mund. Ne duhet jemi aty për të dëgjuar, për patjetër për të ofruar përvojën, por thjesht si përvojë, jo të marrim ato pozitat e njeriu që i di të gjitha dhe me do e mos ato duhet të jenë dakord me çdo gjë që ne themi. Ju keni qenë motër e dy vëllezërve. Lidia ka kërkuar ndonjëherë që të kishte një motër apo një vëlla? Çuditërisht ka qenë egoiste në këtë pjesë, nuk ka dashur që të ketë motër ose vëlla, por e tillë shkoi historia dhe ato periudhat vështira. Livia ka lindur në 90-ën, një çik ndoshta me turp, edhe duhet i kërkojnë ndjesi, jemi treguar edhe egoista që e kemi lënë vetëm, por na ka përmbushur në gjitha pritshmëritë tona. Ka qenë një dekadë vështirë në fakt, 90-ta është e vërtet, po Lidia sot duket një krenari, jo, që nga fotot që shohim një vajzë e cila duket që mbi të gjitha shpalos një pozitivitet jashtëzakonshëm, diçka që duket që në portretin e saj. Mirë, kemi një mesazh të vogël, unë di që ju komunikoni shumë me njëra tjetrën, keni pasur një traditë me njëra tjetrën, ndoshta në distancë, shkëmbimit kartolina, po, mesazhe. Ajo ka pasur zakon që e vogël, madje i bënte vetë kartolinat, nuk preferonte kartolinat që ishin gati, po i përgatiste vetë, edhe për çdo fest, për çdo ditëlindje, për çdo festën e 8 marsit, 7 marsit, se të dy ne ishim nga arsimi, Livia na përgatiste gjithmonë kartolinën e saj dhe na vendoste aty dhe ne për çudi prisim se çfarë do të na dhurojë në festën e radhës Livia. Ka pasur aftësi dhe mënyra se si shkruante shumë bukur. Ajo na ka dërguar një kartolinë edhe sot, edhe unë dua që ta dëgjojmë pak. Le ta ndjekim. Tani që më merë mali, më shpesh për ty, çdo mundësi, sa do e vogël, për të të bërë të mëndjesh më pranë, me entuziasmon. Me ftesë të Rudinës, zgjodha të jenë pjesë e bisedës tuaj sot kështu, përmes këtyre luleve. Di të them se asnjëherë nuk do jem mjaftueshëm e madhe, sa mos kem nevojë për këshillën, shembullin dhe mbi të gjitha dashurinë tënde të pakursyer. Jam krenare për gruan e fortë dhe zemër gjerë që je. Pas ditët të këndshme, Livia. Një mesazh konciz, po që mblidhte kaq shumë dashuri. Ne këtë kartolinë kemi sigurisht edhe fizikisht, sepse Lidia ka përgatitur sërish ato kartolinat. Dy tupa lulesh. Ah, kjo është për mua. Është për ju. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kjo është kartolina që sapo lexuam, është kartolina e Lidias që ju ka dërguar juve dhe një tjetër kartolinë që ajo ka punuar vetë. Shumë faleminderit. Edhe një tupë me lule nga Lidia, por që paska realizuar edhe një për mua dhe unë e falenderoj shumë se që ka shumë të bukur. Shumë faleminderit. Vajzë shkëlqyer, paske një vajzë shkëlqyer. Shumë elegante, shumë elegante, shumë faleminderit. Lidia është duke na ndjekur, po jam. Ndërkohë që ka thënë nuk dua të flitet shumë për mua, ndërkohë, të gjitha këto adetet duket më pëlqen një vajzë edhe e mençur, edhe shumë respektueshme. Është vërtet, është vërtet. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Madje këto ishin lulet nga vajza për zonjën Lindita. Madje me këtë surprizë që më bëri, unë s'poja dëgjoj këshillën që më dha dhe kur
filloi të rritej Livja edhe sonte shumë mirë. Ne patjetër siç jemi ne mamat, shpirti nënës, e mira nënës, e bukura nënës. Edhe i thot tim shoqë që nuk bënte shumë komplimente, i tha, "Oba, po ti më thuaj një kompliment." Edhe ai si një matematikan i vërtet i thot, "Livja, ti je një hipotezë." Kështu që vërtet është një hipotezë. Shumë e bukur. Një matematikan vetëm kështu mund ta bëj komplimentin e vetë të thotë shumë gjëra, apo jo? Faleminderit. Dhe unë e falenderoj shumë Livjan edhe që u bë pjesë e programit tonë në këtë formë, duke sjellë këtë emocion, Pra komunikimi, gjithmonë të shkruarit edhe kreativiteti, ka qenë për Livja ndërkohë nuk ka ndonjë interes për të marrë me politikë. Ajo e thoshte që asnjëherë s'do të jem e rritur mjaftueshëm për të mos dëgjuar këshillën tënde, është e vërtetë që ne komunikojmë dhe kemi një lidhje shumë speciale. Speciale. Me politikë ka pasur ndonjëherë interes për të marrë ndoshta? Nuk ka interes, e ndjek politikën patjetër si edhe për shkakun tim, por edhe si çdo i ri dhe i re që ka interes për të parë që ky vend duhet të ecë përpara, por nuk ka ambicie personale për të përfshirë në politikë. Absolutisht. U besoj që nënat e vajzave duke thurë një mision shumë të rëndësishëm në kohët që jetojmë ne, duke pasur parasysh shoqërinë si është ndërtuar, mentalitetet që ende kanë shumë për të përmirësuar dhe për të ndryshuar. Kështu që duke që ju keni bërë rolin tuaj si nën edhe si një grua e zonja për të qenë si një model për vajzën tuaj, por edhe për gjitha vajzat që janë duke na parë sot në këtë moment. Një grua e cila ka studiuar shumë në kohën e studimit, pra në momentin e kohës së studimeve të saj ka bërë maksimumin dhe unë besoj që është një moment për ta theksuar edhe këtë se ka ardhur një kohë kur duket sikur pak po i kushtohet rëndësi shkollës sepse po thuhet që suksesi mund të arrihet në të gjitha format, por unë besoj që shkolla asnjëherë nuk e humbet vlerën e saj, madje është më e rëndësishme dhe detyra më parsorë për çdo të ri, apo jo në këtë fazë të jetës. Një herë që sigurohet shkolla dhe ti merr një uritë dhura, pastaj je lirë të bësh gjithë karrierën që do edhe të punosh për suksesin tënd. Edhe në këto kushte kur informacioni është i gjithpashëm, edhe në këto kushte patjetër shkolla është rëndësisë parsorë. Dhe fakti që tashmë 33-et kanë mundësinë zgjedhin lirshëm degën cilën duhet zgjedhin, duhet të vijojnë, është një mundësi tjetër që ata zhvillojnë potencialin e tyre akademik. Absolutisht. Keni qenë një mësuese shumë e mirë, me kujtime shumë bukura, më pas drejtore në shkollat që keni punuar, dhe karriera juaj më pas ndryshoi edhe u zhvendosët në politiku dhe aty gjithashtu keni pasur sukses duke hedhur gjithmonë hapa të sigurt edhe diçka që ne kemi pasur para syve gjithë trajektorin e udhimit tuaj në politikë. Pra çdo ditë keni punuar për të arritur edhe për të pasur një post të tillë dhe të rëndësishëm drejtues siç është ai kryetares së kuvendit. Cili do të ishte një mesazh që keni ju sot për të gjitha vajzat dhe gratë që duan të ecin, duan të bëjnë karrierë, por pa diskutim, mentaliteti besoj është barriera më e fortë, pa mundësia ndoshta për të qarë dhe mos kurajo thjesht për të hedhur hapin. Çfarë do t'i thoni sot? Unë do t'i thoja pa tjetër që gratë dhe vajzat, jo vetëm, por me qënë se po i adresojmë vetëm ti targeti, duhet të bëhem pjesë e politikës, sepse politika ne nuk mund të jemi jashtë dhe themi lëre se s'është punë për ne, sa kohë që politika nga mëngjesi në darkë merret me ne. Duke qenë pjesë e politikës, ti bën të mundur që bashkë me të tjerë të realizosh gjëra, të ndryshosh realitete që e vetme e ke krejtësisht të pamundur për të realizuar. Dhe sigurisht ka ardhur momenti që partitë tona politike të fuqizohen shumë më shumë me gra dhe vajza për të qenë pjesë e strukturave formacioneve politike e pa tjetër për të rritur hapas hapi në politikë. Është evidente të themi që sot në kuvendin e Shqipërisë, 36% janë gra dhe vajza, është një hapi mirë për para. Në këshillat bashkiake janë darë 50% me 50% midis djemve dhe burave, grave dhe vajzave. Ne sot kemi 13 ministre nga 17 që është numri i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Të gjitha këto janë arsye jo vetëm për të thënë që Shqipëria ka bërë hapa para në fuqizimin politik gruas, por unë më tepër se kësa kaq, do të jenë arsye të forta që së pari ne gratë që jemi në politikë, të shërbejmë si model i suksesit që nuk jemi aty për faktin që jemi një grua apo është një vajzë,
për faktin që kemi disa aftësi dhe vlera që shërbejnë si model që një njërzore me vlera, tjetër, me vlera për të thënë që po është shumë mirë për të besuar votën, për të besuar tek përkushtimi dhe tek puna e një grua për një vajze dhe ajo tjetra pastaj që duhet bërë mundur nga gjitha gratë dhe vajza që janë politikë nga gjitha krahët, është për të mundësuar që përmes politikave ne të bëjmë fuqizimin e grave dhe vajzave ekonomik së pari të grave dhe vajzave, sigurisht edhe për të bërë të mundur ndryshimin e shumë realiteteve që sot janë të trishta dhe të vështira për shumë gra dhe vajza në zonat caktuara të Shqipërisë. Duhet thënë e vërteta dhe duhet qasur e vërteta me zgjidhje, qofshin ato edhe të vogla, por hap pas hapi për shkuar tek zgjidhjet e mëdha. Tre pyetje të shkurtra që ndoshta të mos zgjateshin, po thjesht për kuriozitet. Ju kemi parë në disa raste në takimin me Papa Franceskun në Vatikan, ju që respektoni e madje dhe veshjen e kortezis, le themi që kërkohet në ato rituale, besoni në Zot, cila është marrëdhënia juaj me besimin, me fenë? Unë jam, vi nga një komunitet besimit katolik, nuk jam praktikante e besimit, por pa tjetër besoj, sepse sa kohë që mësimet që feja në përgjësie, pa bërdalime dhe ajo krishterë dhe muslimane, janë mësime që i shërbejnë jetës njërzore, i shërbejnë qetësisi, i shërbejnë përkushtimit, i shërbejnë punës. Në familjen tuaj, ju është folur për besimin, apo jo? Kryesisht, jo, ne jemi rritur në një epokë... Si të dhe gjithë, po mendova mos ndoshta jo, e keni pasë... Jo, në familjen ku martova, vjera ishte më shumë që fliste dhe kishte një lojë lidhje më të fort me besimin. E qartë. Përse për këtë gatimit, jam kurioze të di, cila është marrëdhënia juaj me gatimin? Gatuar i në shtëpi? Dhe cila është pjata që qenë më të për të gatuar? Jam deficitare këto kohë në fakt për shkak të angazhimeve, po unë kam qënë një, le të themi, më ka pëlqyer kuzhina, por për te pjatave të mira që ofroja, ishte fakti që ofroja me shumë bujari, me shumë dashuri, dhe shpesherë... Dhe atër gjithmonë pjata dalin shumë të mira, edhe kur nuk e shumë ingredientët speciali, dalin shumë të fishtë. Vjera ime, mama e Ligorit, gjithmonë lumturoj dhe thoshte që si ka mundësi, sa shpeti bëre, kupton, sa nuse, vinin, nuk ka qëlluar. Vinin shumë mysafir, por ajo bujaria dhe dashuria për qënë me njerëzit dhe pa tjetër së bënd mundur edhe gatimet. Ja më shumë ke këta tradicionale, tavën e kosit e qaj. Tavën e kosit, bukur. Përsa i përket aktivitetit fizik, meri me aktivitet fizik? A keq, këtu jam deficitare. Këtë një shumë në formë, të drejtën. Duhet të ullë kokën, kam shumë deficienca në këtë drejtim. Po përpichem do një ecje, do një shëtitje në aertë pasër, por... Jo mirë me programet. Dhe përsa i përket muzikës, cile është zhanri muzikor që pëlqeni të dëgjoni? Më pëlqen shumë muzika rege. E pëlqen shumë, ka qenë nga muzika që ka bashkë shoqëruar fejesën, por edhe më pas, por edhe zhanret e tjera muzikore. Por muzika rege është the first. Dhe nëse do t'ju kërkojat në sugjeronit një titull libri për t'a lexuar, cili do t'ishte? Ndoshta një nga klasikët, një libër që të rinë duhet ta lexojmë pa tjetër, ndoshta një libër të fundit, do më zgjidhni ju, një titull. Unë kam pas një titull që ja kam sugjeruar dhe Livjes, Tre Shokët. Tre Shokët, një roman që ka shënjuar rinin time, më ka pëlqyer shumë, dhe e di që me dedikim ja kam lënë edhe Livjes, që është një nga romanet që duhet ta lexosh. Nuk e di nëse ajo ka pasur për jetimin që unë kam pasur, po ka edhe libra të tjerë tashmë, lexojmë edhe literaturë më tepër që lidhet me angazhimin politik, figurave të njohura politike, presidente, biografitë, Shteteve të Bashkuara, po për të parë se si evolon jeta e një politikani. Dhe njëherë me që e nisëm me tetorin roz, ju erdhët me fjongon roz sot, që ju shkonte për mrekulli edhe me këmishën e purpurt. Cili do të ishte një mesazh që do të jepnit ju sot? Dhe jam kurioze të di, a keni pasur në një histori personale, ndoshta në lidhje me sëmundjen e kancerit, diçka që mund ta keni jetuar, përjetuar më nga afër? Po, Rudin, kam pasur një histori shumë trisht. Motra e tim shoqi në moshën 50 vjeçare humbi jetën për shkak të kancerit të gjirit. Unë e kam dashur fort, nuk e trajtoja si motrën e bashortit, po ishte si motra ime me cilën konfidoja, madje edhe Livja kur ishte e vogël, kur e pyesnin këdo më shumë, thoshte hallën, përpara se thoshte mamin dhe babin. Por së fundmi,
ndoshta dhe publiku mund ta ketë ndjekur largimin e një zonje, një nëne të re në moshën 35 vjeçë, një drejtore shkolle në Tiranë, edhe po edhe në një dedikuam një pjesë edhe Dorina, edhe këshilltare në Këshillin Bashkiak Tiranës, që u largua nga jeta duke lënë dy fëmijë të vegjël, ndaj tetori roz mos jetë thjesht vetëm një muaj aksionin për të mësuar luftën ndaj kancerit, ndërgjegjësimin për luftën ndaj kancerit të gjirit, por të jetë kulmi ku ky mesazh shkon dhe unë do të thoja që më duket sikur këto ditë që ne shpërndajmë këtë mesazh që gratë dhe vajzat i drejtohen mamografisë, i drejtohen qendrave diagnostikimit, sepse diagnostikimi në moshë të hershme shpëton një jetë, duket sikur edhe Dorina po më ndjek, edhe kunata ime Petra po më ndjek dhe thotë, po më thonë luftoni, luftoni fort, fitoni atë betejë që e humbëm ne. Absolutisht. Zoja Lindita, unë i falenderoj shumë për gjithë mesazhet e bukura që sollët edhe ndatë me ne sot në program. Ishte një intervistë shumë e këndshme, me dëshirë të kisha vazhduar ende shumë gjatë, po ju pres sërish në studio. Faleminderit. Do të na në një moment tjetër. U kënaqë vërtet shumë sot. Faleminderit. Dhe ju njohim pak më tepër nga profili politik që kemi mësuar të shohim në ndërvite. U kënaqa me gjithë mënyrën se si ju e trajtuat këtë emision me atë zemërgjërsinë dhe ngrohtësinë që ju karakterizon dhe unë me shumë dëshirë do të rikthehesha prapë. Ju falenderoj shumë. Jeni gjithmonë mirëpritur dhe uroj suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë. Do të ndajemi këtu me zonën Nikola, kemi publicitet, kemi shpejt.